Në atë periudhë ti ke jetuar në Tiranë, në Kamës konkretisht, ndoshta afër universitetit apo? Jo në Tiranë, në qendër Tiranës kam jetuar. Në qendër të Tiranës. Por gjithsesi, pavarësisht se jetove në Tiranë dhe shumë prej nesh vinë për studime në Tiranë dhe nuk kthehen më në qytetet e tyre, ti vendose të rikthehesh në Lezhë. Absolutisht po, mund ta duroj. Unë erdha, jam shumë i lumtur që ftove, gëzuar, por vetë fakti kur pash trafikun nga Rinasi deri në Tiranë, thash o zoti më. Ose i kam shpëtuar trafikut të Tiranës. Po, unë nuk e duroj dot. Plus, pasioni im është kam punuar edhe me kafshët e vogla, domethënë kafshët e shoqërimit që Tirana është plot, mace, qen. Por unë kam punu shumë edhe me kafshët bujtësore, do më thënë, në Tiranë do isha pak i limituar në këtë aspekte. Se mund pëlqen shumë fshati, më pëlqen shumë mali dhe mendoj se e ardhmja është edhe te kafshët bujtësore, e veterinarisë po flas. Momentin që ti u diplomove, ke patur të letë të gjesh punë, si ka qenë qasja që ke patur në Lezhë ambientimi me punën? Është një profesion që kërkon shumë nga veterineri, do thënë nga personit të studiosh absolutisht, por ka punë sipas meje. Fatkeqësisht ka shumë punë sepse ka shumë nevojë. Sepse po largojnë të rinjt, shumë mjek veterinar, ndoshta marrin shkollën këtu edhe ikin në Itali bëjnë muratorin ose punëtorin e lloçit, që nuk është diçka e ulët, por për mua është pak gjinafe. Sepse është një profesion i mrekullueshëm, veralisht Shqipëria ka nevojë, për veterinar të mirë. Është interesante mënyra se si flet për profesionin tënd. Cili është dua. Satisfaksioni më i madh që ti ndjen kur je në punë ose ndoshta një situatë që të ka dhënë një kënaqësi të jashtëzakonshme dhe të bën ta duash edhe më shumë këtë punë? Pyetja është e bukur. Unë atëherë pikë së pari, mua m'pëlqen shumë të studioj. Dhe është një punë që nuk m'ron kurrë të studiuari, sepse biologjia është një shkencë jo eksakte, ka edhe matematikë, por nuk është eksakte. Dhe është një profesion një mrekullueshëm, pastaj janë kafshët që ti kur bën diçka të mirë, sepse kafshët përveç shoqërimit që ti e pështon, do është akqenin ose macën e dikujt, i shkon të shpia, që ka dhe pjesën e bukur, ose lopen, ose dhin, që ma të a i e qumsht, familjes vetë bën djathin, kur ti pështon e vetë fshatarit, thëto doktor falinderit, ajo është një knatësi, pastaj është edhe pjesa tjetër që kafshët janë jashtëzakonisht ndërlidhura me ne dhe me shëndetin tonë. Do të thonë, mjeku human shpëton njeriun, kurse veterineri mbikëqyr njerëzimin, sepse në qoftë se ti han një djath me një qumsh lope, që lopa nuk ka qenë drejtu mirë etj etj, ti do smurë. Është shumë interesante mënyra se si e shën. Ne tashmë kemi edhe fermën më të madhe në Shqipëri, që është ferma VIP, kemi disa personazhe që po e promovojnë pak edhe jetën në fshat, mënyra se si sillen, ka bërë që gjithë vëmendja të kthehet tek kafshët, tek mënyra se si duhet të trajtohen. Madje është një dhije aty që është atzon, thuhet kështu po. Është barse. Është termi shkencor. Është barse dhe nuk ka dy ditë që presin VIP-at që të piell. Po, eksakt. Sepse ka komente të shumta që thonë nuk lind po piell. Çfarë po ndodh? Ndikon fakti që janë të gjithë aty që i rrinë si për disë dhe ndoshta presioni, stresi që varet çfarë do të kërkosh. Varet çfarë dhije është, pastaj nuk si tani unë disa i bëj krahasime për që ta kuptojmë ne. Pa. Si te grat mund të ndodhe që të shtyhet piellja në rastin e kafshë, lindja në rastin e gruas. Nuk është diçka që të prekupohet, duhet parë nëse ajo han, nëse është në këmbë, nëse nuk ka temperaturë, nuk ka ndonjë simptom alarmante, do të thotë se është mirë, duhet me lan kohën e saj, me lan qet. Por fakti që ka njerëz, nëse është mësuar me njerëz, nuk është problem. Nëse është kput nga tufa dhe ishte në tufë, do të thotë. Do të ka ndikuar edhe kjo. Po, por jo në vonesën e pjelljes, por mund të shkaktoj pak çka kanë ndodhur, pse jam këtu. Këto janë situata që gjithë ne ndjekim me shumë kuriozitet teksa i shohim ke ferma VIP. Ndikon besoj edhe në mënyrën se si ti reflekton qetësinë tënde, paqen e brendshme, fakti që je gjithmonë në kontakt me kafshët, me natyrën, se e shohim edhe se si po ndikon ferma VIP tek personazhet që kanë qenë larg jetës së fshatit. Tek ty ka ndikuar në këtë lloj forme? Unë po absolutisht, është kur i afër natyrës, sipas mejeve, shpirti është afër bukurisë, është afër në fund fundit për mua afër krijesës, afër asaj që Zoti ka bërë për ne, jam besimtar, edhe normalisht që qetëson përveç stresit, po të ndihmon shumë që të mendosh. Kafshët edhe natyra është, po unë kështu e konsideroj, domethënë. Është Lezhën që ka ndryshuar ndër vite, ti sa kohë ke që punon tashmë? Unë kam 3 vite që punoj, që kam marru universitetin. Kam fillu në një agriturizëm fisht në Lezhë, Mirzizanave, mjafti njohur edhe unë i falenderoj shumë ato qunat.
edhe pastaj direkt në një klinikë, pastaj tani kam fillu në një industri të re që është rritje e pulës, në një alcohol food quhet ajo. Edhe shleza jep mundësi, po ndryshon gjithmonë më shumë, gjithmonë mundona për më mirë. Po largonim shumë njerëz. Kjo është. Në fakt thuhet vazhdimisht kur shohim fshatrat jashtë Shqipërisë, thuhet fshati në Shqipëri ka vdekur, sepse shumë pak njerëz vendosin të jetojnë aty për shkak të kushteve jo të mira, të çdo gjëje me mënyrën se si përballen fermerët me jetesën aty apo kujdesin që duhet japin qoftë kafshëve, qoftë bimëve. Ndaj edhe të pyet asaj vështirë ka qenë për ty si ka ndryshuar lezha në fshat. Atëherë një aspekt, apo një aspekt tjetër është për shembull që unë shpesh kur shkoj shërbej në fshat, gjej dhe familje me fëmijë realisht, por gjej sidomos pleq të braktisur. Do më thënë, gjyshi, edhe fëmijët e nipat janë të tanë, edhe në qytet ndoshta, ose jashtë shtetit, kështu është realisht, është pak e trishtueshme kjo. Por për mu, bota është vërtet që ka frenezi, vërtet që ka shpejtësi, por do nga dalë, për kupton se duhet më këthy pak nga toka, nga kafshët, nga bujtësia, edhe është baza e ekonomisë, është baza e shoqërisë, patën nuk